Mos të vjen situata që të ngritemi nga studio, pastaj edhe të krijojmë situata. Ma është për po shkon debati politik ose mbledhjet kryesisë LDK-s. Do t'i kthehemi asaj. Zoti Çollaku, se ishe duke përmbyllur argumentin. Mos ta vetëm mos ta një lutje kam, edhe për ty dhe për Drenorin. Mos ta çojmë në personale se s'kemi nevojë. Mua, a din? Urdhro? A din ti që më thirr studio ku shumë pagun mu? Jo, po unë këtë e thash, e këta, këtë e thash. Ty e pagun kam agenda, e ti agenda. E unë kam agenda. Po, kush më ka shumë të vendosje? Qysh? Çka? Qysh? Edhe kallzon ti mu kush. Ti je kundër vetëvendosjes, edhe s'po të shiten hiç. Bili bile keni ngrit vetëvendosjen, ty e shajt në pres të mshu sa të muj. Veç e keni ngrit. Jo, ka dhe fuqinë e kemi e kemi unë. Ku s'm sheli me pushu na. Ja, ja. Sheli këto portalet që janë komplet njëanshme. O vallai ndoshi me kthy balans. Ndoshi me kthy balans politik që të vend, shelni bre se pe qelët po dogni që po e goditi në brez, edhe veç po forconi ato. Hej, a di qa që ti lojmë? A di për që s'di kur gjotë Albin Kurti pa qavër, Albin Kurti pa qavër, 48 deputet i merë. Ti, më shele e E, më shele ti. E s'mërë. Vetëm pak, një gjë, prit. Vjen gjynapi Vetëm pak, vetëm pak, okej, se shkuam për tej. Një gjë, nëse dikush, po, e qartë, nëse dikush ka mbajt Balanc në rrafshin e portaleve ka qenë Gazeta Blic. Okay, për këtë s'ka diskutim. Mos e përfshi Gazetën Blic pjesë e, e agjendave të ndryshme të cilat mund t'i kenë. I kam po lojme bre, po i përcjellë. Jo, nuk i ke përcjellur tamam. Qysh mos i kam përcjellë, po s'i ke përcjellur, po nuk i ke. E kam like edhe Blicën. Po, nuk i ke përcjellur dhe prandaj nuk është mirë në këto momente as çollak ti t'i thuash njeriu që është në agjendë të tij. Nuk po. thash. Po në i tha je në agjendë të tij. Nalo. Po nuk është në rregull, nuk është në rregull. Kujt paguhesh, ti dosh këto e ki obligim me sqaru prej kujt paguhem na. Se na financat i kemi publike. Edhe nëse Blici, edhe Adrian Çollaku pagu prej dikuj shteti, i ka të gjitha mekanizmat. Po. Të gjitha mekanizmat. Ajo është një ndërhyrje, ajo është një ndërhyrje e gabuar. Jo më ardh dikush këto në studio, edhe me bo filma këto prej ku jemi pagu na. Ajo është një ndërhyrje e gabuar? Po, dhe më thonë këtë do të më kërku falje, që thot jeni pagu. Unë i thash këti, sa kemi mbështet na vetëvendosjen edhe kur jam kanë zëri këto e kam thonë. Albin Kurtin. Unë kam përshtypjen që ju e keni e keni e keni e keni e keni çuar jo, për tutje edhe edhe Drenorin. Ti ngo. T'lutna. Çollak, tani Albin Kurti ka marrë rrogë. Nalo, veç pak kushtën. T'lutna. Albin Kurti, 5 vjet ka marrë rrogë prej dorës teme. Gazeta u konë e Remzi Ejupit, po jem konë redaktor përgjegjës. Albin Kurtit, një 5 vjet ju ka botu shtojca edhe çohet një militant këto, vjen e më thot mu je Kush është militant? Ti. Bravo. Po, e po, në më thonë. A ki argument që jam militant? Albin Kurti, a ki në argument? Nalo, Albin Kurti është ngrit prej qëtyne mediave, Edhe prej qëtyne gazetarëve qëto, po, po, edhe ma po, thoshin, na lo, mshele, se ju një të ngrit. Jo, mshele ti. Kur të foli unë go. Çollak, çollak, jo, çollak, mos bëhet e pra, mos bë, mos bë, mos u bë, mos u bë arrogant. Unë të lypa 3 minuta kohë ose 2. Po ti, o i ka hup argumente minuta, 30 minuta. Kur i hup argumente ato të mbyll. Po mos u bë arrogant me fy njerëzit. Vetëm pak, prit, prit, Drenor. Mos u bë arrogant me fy njerëzit, se nuk e kemi. Ti sengove pjesën. Po jo, nëse dikush jo, jo, është duke dëgjuar jo, jo, se ju s'jeni duke dëgjuar jo, njëri tjetrin. A them, jo, jo Blicin the. Po, po, le të pushon. Jo, jo. E më të të e godit në brez. Po se godasin bre. Po, po ti veç e po, keni ngarkesë. Veç e keni forcu. Se s'i ke lexuar pjesë tjera. E keni Unë ta thash një send. E keni forcu shumë. Edhe ndaj ish kryeministrave të tjerë. Po. Kam shkrime edhe personale. Edhe kur kam qenë përgjegjës, ka shkrime thash ma shumë se që ti ke lexu. Edhe për që ato më dhe mu fakte. Jo, ku e di që s'kam lexu o zotri? Prej vitit 2014 po, deri në vitin 2020, unë e lexoj mediat në mënyrë të vazhdueshme se kam shkruar temë doktoraturës që tu s'ke lexu, po te në veti. Drenor, a mund nuk lexoj le ta doktoraturës, apo në po në punime, punime shkencore lexoj. Se këtë kemi edhe do tema. Le ta përmbyll Çollaku se nuk është korrekte. Se nuk është korrekte që na po të s'po të lojmë ty me fol. Këtu më ardhi kush më na thonë që financohej. Nëse ky zotnia, S'është korrekte, vërtet, po s'është korrekte as ti çka tha. Ka, jo, ky po thotë më shëlme. Po s'është korrekte as ti çka tha. S'është korrekte ai çka tha, po ashtu. Po s'është korrekte as ti çka tha. Do të thonë se cili e ke mirë, okay? Jo, nuk e keni mirë. Po ideja është që mos unë e thash, insistimi im është që mos çohet në, edhe, në edhe mos ta çojmë në, në personale se s'ka kuptim ajo punë. Ma deleguar me po, militant, po, një zotë po, njëkohësisht edhe ti. Po s'qëndrojnë të tema. Njëkohësisht edhe ti. Po. Njëkohësisht edhe ti Drenori, po, po. nuk ke nevojë të ngarendësh edhe të vendosësh në shënjestër mediume për gjërat të cilat nuk i kam bërë. edhe për agjendat të cilat nuk i mbuloj. A kam drejtë të mendu? Jo, po nuk jo, ke drejtë me mendu. drejtë as me mendu drejtë. Bravo, s'kam drejtë. As me mendu s'ki drejtë qato. Ha, ti ma ndalu mu Shiko, jo, jo, me mendu që dikush këtu punon në studio për Serbinë. Jo, s'po. E dikujt na pe mungon jo, jo, dinari i Serbisë. Ti i the, po të mungon dinari i Serbisë i the. Jo, jo. Pasha zotin po. Tash apo të mungon, jo po të mungon. Apo të mungon, drejtë, kujt na pe thu? Po pi thamë apo që po të mërzi shumë që është çliru Mitrovica e veriut.